gjë e cila mu konfirmua dhe nga ministria e brëndshme në konferencën e Berlinit, e cila na ka përcjellur 15 pika të reja bashkëpunimi midis policisë shqiptare dhe asaj të mbretërisë bashkuar. Faleminderit. Faleminderit zoti ministër. Zoti Gështenja, mbas ju e ka zoti Sinaj. Faleminderit. Zoti Gjaferaj, besoj. Edhe zoti Deliu. Faleminderit. Faleminderit kryetar. Atëherë, meqense shumë gjëra u than, do mundohem të bije shkurt. E para, derisa... Zoti Kolçaku, ju lutem. Për para se të merja informacionin dorë të ardhën nga Ministria e Brëndshme, isha në dilemë që nisur dhe nga fjala e ministrit, që policia shtetit është drejtori e përgjithshme apo është kupol. Tani jam trilem fakt. Sepse shtuar edhe diçka, organizat. Policia shtetit është organizat, është kupol, apo është drejtori e përgjithshme. Kjo është e para. E dyta, edhe pse ministri është i ri në këtë detyrë, unë e kam ngritur si shqetësim. Edhe ministra para ardhës, nuk di si të kuptoj kur themi që policia shtetit zbaton ligjin, ndërkohë që e theme bindjet plot unë, po e thot, besoj çdo kolegu im deputet, e thot çdo shqiptar që sheh në rrugët kombëtare sot, policia rrugore që shkel ligjin, shkel kodin rrugor me dyja këmbët. Unë nuk di ku e gjen forcën dhe kurajon. Një pjesë do thosha xhepista, pra e vërtetuar kjo dhe me 22 të arrestuar, jo të gjithë, kuptohet policia rrugore, por një pjesë e konsiderueshme që dali në shkelje digjit, në shkelje të kodit rrugor, cilin bashkërisht e kam ngrit disa herë në komisionet, do ta ngrej pafund derisa ky skandal të marrë fund. E kemi miratuar bashkërisht kodin rrugor me shumicë cilësuar votash, biles e ka përkrahur dhe kryeministri i kësaj majorance në parlament, po duhet heq policia rrugore në aksin kombëtar dhe sot e kësaj dite çuditërisht vazhdon e njëjta situatë në të gjitha akset kombëtare. Unë do thosha është e patolerueshme që të shkilet në këtë formë kodi rrugor. Dy janë arsyet, ose ato dalin me iniciativë të tyre policia rrugore për të dhënë gjoba dhe për të mbledhur lekë për interesat e tyre, ose menaxhohen nga menaxherët e tyre në nivele të tjera të strukturës policisë shtetit. Kërkoj i nderuar zoti ministër, edhe pse keni 50 ditë në këtë pozicion, të ushtroni autoritetin tuaj, pa bërë politik, nuk e kam bërë politik, të ushtroni autoritetin tuaj që ky fenomen, ky lloj skandali të marrë fund, ose risilni në parlament të ndryshoj kodin rrugor. Ta rikthem siç ishte. Por thash, nuk ndodh në asnjë vend tjetër normal, as në vendet fqinje të Ballkanit, pa as në vendet tjera të Evropës, se cili nga ne, të paktën në 30 vjet kemi lëvizur. Dhe është turp, është skandal. Ne krenomi kemi patur 7 milion turist, apo 10 milion turist, ndërkohë që është skandaloze që ndodh në akset kombëtare. Si në situatën turistike, po edhe tashmë, jo më lakë se dje, në aksin kombëtar,